ekonomik 2025-2029 dhe uroj shumë që këto prisja ta përmendën Dorin thotë. Kjo pjesë pensionet në 300 për ti përmendur të gjitha ato që thotë Dori, kemi pjesë programin që të ketë mundësi. Do e përmendën në fund. Atëherë çfarë? Po sa kanë bërë ata? Ti lëm partit duhet të emisionet ta them. Ti po se do e përmendën ato ti apo ti lëm partit në fund të fshatit. Ti lëm partit në fund të fshatit. Atëherë si ta diskutoni programin. Atëherë një minutë. Nuk ka problem. Për zotin Sulejmani, ta bëjmë sa më të thjesht për të gjithë ata që janë në këto kategori të ardhurash. Për një të ardhur... Ja, faktit, o. Për të zotin Qësori, falë se pëndurit. Orë, mos merë me faktit dhe pra, për pranën të keqen, dhe të ashtë si leve të interpretën të keqen. Nuk të lënë, o. Jetë ta kërës me faktit që po taksot të ruri, kam i pyrë dhe drejt për drejt. Jetë ta kërës po taksot të ruri, sot. Dori, unë të lash të tregoje tre mesajët, edhe të bëjë interpretimet në tre mesajët. Ore, sa vitë shkollë ke bërë, zotë rjo? Ti s'pon më letë tasë një minutë. Sa vitë shkollë ke bërë? Jam të bërë akoma. Ja, akoma. Sa para ka qërë për shkollë të ndërë? Bëjë unë një minutë tashë në ti. Në re, e kështë. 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 Për qytetarë, për qytetarë, me qenë se zotërit që drejtojmë nuk po më lënë të flasë. 80.000 lekë të reja në muaj. Kur je i punësuar, paguan sot shtetit 8.1% të kësaj shumën. Kur je i vetë punësuar, 3.9%. Gati gjysmën, më pak se gjysmën. Pra, një pytje, kur ti je, shumë dhe kort, e kësaj shifrë që më rëktu, një sekundë. Nuk më lë. Një sekundë. Atere, të mbaroj unë pasaj të fillështi nga komendit e tua. Lecëve dhe një shifrat, lecëve dhe një shifrat, shumë të rësat. Ja, si me lecëve unë të shifrat e tua, se me dha bardi. Jo, jo, pavarësi se ti dha bardi. Sigurime shoqërore dhe shumë të shifrat e mija. Atere. Po kur është i punësuar, për 100.000 lekë të reja, 100.000 lekë të reja, po se si u përqenjë të për 100.000 lekë të reja, i punësuari në shtetë apo në privat, paguan shtetit 9.1%, i vetë punësuari, këta 29.000, paguan 6%. Për 150.000 lekë, nuk të lënë, s'ka e njërës. 29.000 kërë familjarë, kërë familjarë. Jo, si njërës mund të jetë nga 6.5. 80.000, po t'jabë dhe 20.000 të tjerë, 150.000 lekë të reja, i punësuari paguan 10.4%, e di që nuk keni interes që të më linit të të mbaroj. Dërësa, i vetë punësuari 6.3%. Dhe, për një shifër tjetër, që prapë mund t'a kemi këtu mes të punësuarve dhe të vetë punësuarve, 250.000 lekë të reja në muaj, i punësuari paguan 13.4% shtetit, i vetë punësuari 8.7% shtetit. Kjo pra është padrejtësia e madhe që po flasim këtu. Kjo është goditja e të mërshme e shtresës sonë të të... Sigurime shëqërore shëndetësë. Kemi disiplinim, sa do që mund të mos u përqej kolegve të mitë ndërruar, kemi regullim si që shprejtë do të agjë, dhe më mirë në kohë edhe të pas pilafit, se 5 vite ulan si ulan, të njëset për këtyre dhe unë jam shumë dakord të mos pritet për 97.000 bizneset e vogla deri në 2029. Por të jemi deri në 2025. Më faleminderit edhe që më dhe fjalë. Me klasën që kërkojnë ta tipokuesin. Faleminderit. Ju doni ta disiplinoni. A do të shi tani. Taktika që përdor ana andej e panelit është zotria i dytë që e përdor për të relativizuar në sytë e qytetarëve dhe për të futur qytetarët në një kompleks logjik